Për boksirët shkodran, kampionati kombëtar i radhës që zhvillohet në shtator në qytetin e Shkodrës, pritet të jetë shumë i fortë me rivalitet dhe emocione. Në pritje të këtij ballafaçimi të rëndësishëm, Vllaznia në drejtimin e teknikut Zef Gjoni dhe kolegëve të tij, Besnik Limani dhe Jozef Sermi, ka qenë e grumbulluar në pikën turistike të Zogajve me qëllimin e marrjes së një forme sa më të mirë për sa i përket anës fizike. Kësaj rolle kena marrë shumë seriozisht sepse ty marr pas se vitin e kaluam kampionatit kaluam, ne kemi pas një ekip plot që e kena humbur kampionatin, por me këtë vit që sulmojmë të marrim kampionatin 21, por kena shumë mungesa, prandaj na kena vlerësuar qysh ashti. 6 boksierat formacionit vitit kaluam, sot nuk janë, sepse dihet eksodi, dihet gjendja ekonomike e boksierëve, që sot kanë ikë në Amerikë, në Gjermani, në Itali, në Francë, pra nuk është e mirë për Vllaznin. Kena ta 10 ditë që kena fillu, edhe janë veç në fillim, sepse do të kena grëmëllime tjera mas zogajve, prap. Ndikon shumë, pasi bojmë 3 rëndit së tërvitje këtu. Peshen nuk e kena vendosë sala me trajnerët e ekipit, pasi do të bëj aty ku është më mirë për. Si duket forma sportive juve? Forma mirë, bojmë 3 herë në ditë stërvitje, po në 2 vitesh, kam dollë, kampion Shqipnia dhe boksirë më loftë të rakë, të është synoj të tritunit që delë kampion Shqipnia. Pas një cikli përgatitor shumë intensiv në pikën turistike të Zogajve, ku theksi ishte kryesisht në aspektin fizik, boksirët tashmë do të kalojnë në një përgatitje tjetër më themelore dhe specifike, siç është ajo e ringut, në mënyrë që në finalet e kampionatit kombëtar, Vllaznia të jetë gati për fitimin e titullit kampion.